dhe plot afera tjera, cilat janë të lidh, të gjitha lidhen përveç korrupsionit aktiv me qëllim përfitimit paligjshëm, lidhen edhe me elemente të angazhimit të personave me bazë partijake me qëllim të përfitimit, qofshin nëpërmjet punësimit, kapjes së institucioneve, qofshin nëpërmjet aferave tjera. Por çka vlen të përmendet këtu dhe mendoj që është më rëndësishme, përmendet drejtësia. Qasja e Qeverisë Republikës së Kosovës, zotit Kurti dhe Albulena Haxhiut si ministri i drejtësisë, edhe në sektorin e drejtësisë është e gabuar. Është qasje kapse të institucioneve. Për herë të parë në historinë e Kosovës kemi komentim dhe qasje denigruese për institucionet e drejtësisë nga kryeministri, ministra e drejtësisë, zëvendës kryeministri dhe protagonistë të tjerë politik. Siç është rasti i komentimit të vendimi o gjukatës kështuese, apo rasti me ndërhyrje në kërpërkërën e shtetit, në rastin e përzijes e kërpërkërën e shtetit. Pra, ka elementet cilat janë jashtëzakonisht problematike në aspektin sistemor. Ta shë të jemi pak ma qartë, edhe për që... Kërpërkërën e shtetit ka pas reagim edhe nga ambasada amerikane, edhe nga ambasada britanike, edhe nga vëzhguesit të shoqërisë civile, kështu që nuk ka qenë vetëm qeveria ajo e cila e ka atakuar procesin ose presidentja, por ki pas një sër raportesh që nuk janë pajtuar me procedurën e përzgjedhjes së kandidatit për prokuror. Po, përgjigjem me një pyetje kështu direkt. A mendon ti që është e duhur që kryeministri i Republikës, kushdo qoftë ai, unë nesër, të dalë në kuvendin e Republikës në foltore dhe të drejtohet kuvendit dhe nëpërmjet tij kryeprokurori i shtetit, se nuk mund të jesh kryeprokurori i shtetit nëse nuk të don presidenti, kryeministri dhe kryetari i kuvendit. A është kjo gjua? Po, atëherë a është gjua e ambasadave që nuk janë pajtuar me procedurat? Ambasadat dhe... kanë pas vërejtje për procedurën, mund të ketë gjithkush vërejtje për procedurën. Ka pas diskutime edhe për shoqëria civile, mund të jetë i pazgjedhshëm kryeprokurori për çështje procedurale. Por çësia e ndikimit direkt mbi kryeprokurorin është e papranueshme. Pastaj e kemi ligjin për ta vërtetuar idenë e kapjes së sistemit të drejtësisë, është ligji për prokurorin e shtetit. Ligji për Këshillin Prokurorial. Ligji për Byron e Hetimeve. Dhe plot ligje tjera, cilat ose i ka rrëzuar gjykata kështuese ose shpejt i pritet të rrëzojë gjykata kështuese. Pra, ideja se si shkarkohen anëtarët e Këshillit Prokurorial. Ideja se si vetëm po i lojmë krejtat të tjera, vetëm seancën e parafundit, nëse është debatin i cili është zhvillu, për një antar të zgjedhur, si antar i shitit përkurial nga radhët e profesorve, i votuar me shumit, si mas kalkulimit matematikor, nga deputetët e vetë vendosjes, kryetari i komisionit për legislacion, dele dhe thëtë që ai du të më shkarku, 3 ditë mas e është emru, dhe ai ka morën duke 29 vota, nga opozita kemi qenë gjithsej rrëth 19-20 deputetës, që i bjenë, që 29 vota tjera i ka marrë për i pushtetit, po si duket ja u ka prish balancat e brendshme aty në parti, apo në grupin parlamentar të vetëvendosjes, dhe ajo gjuhë është e papranueshme, është gabim, është gjuhë e shantazhit mbi institucionet e pavarura, dhe kjo është diçka që duhet të shqetësoj së cilin qytetar të Kosovës, duhet të shqetësoj institucionet e Kosovës, sepse kemi të bëjmë me kontrollin dhe balancimin e pushteteve. Dhe në këtë rast, ndërhyrja direkt në Këshillin Prokurorial, në Këshillin Gjyqësor, në Prokurorinë e Shtetit, në Gjykatën Kështuese të Kosovës, janë gabim, janë të dëmshme. Cila është përgjegjësia juaj, se do të them, në atë që thatë në fillim, pra ju më demantuat se ka pasur iniciativa për t'ja shkurtuar mandatin kësaj qeverie. Në kuptimin teknik të mbajtjes së mocionit. Por derisa një opozit, e cila konstaton shkelje, mos punë, qeverisje jo të mirë të një pushteti, atër e ka për detyrë, që t'ja shkurtoj jetën ati pushteti. Nëse nuk e bënë, dhe nëse nuk ka iniciativa, ka ati bashkëfajtor, më të themi se janë. Pa tjetër, ne falem për aspektin procedural. A ka pas një aspekt procedural të nisjes procedurës e mocionit mosbesimit kundër qeverisë. Ju e dini se mocioni mosbesimit kundër qeverisë duhet niset nga të paktën 40 deputet,